Në procesin që pëmbajt në qykatën e posaqme ndajvelezerve Leonard dhe Erlis Duka të cilësuar si organizator të vrasjes e Santiago Malkos, ka dëshmuar këtë të mërkur i Lirë Selmani. Ky i fundit është dënuar me 28 vite burgë si person që ka bashkunuar në ekzekutimin e Malkos, duke mbajtur në vëzhgjim le vizit e ti për të informuar më pas atentatorët. Por Selmani këmbgullin e pafajsin e ti duke pretenduar se është dënuar me provat e manipuluara nga zyrtarët e policisë. Nuk kam as një lidhje me vrasjen. Vlezrit duka i kam shok të ngusht. Prokuroria nuk ka bërë as një jetim, ka marë provat të manipuluara nga oficeret e policisë. Si pas Selmanit, janë paguar 500.000 euro për të dëmtuar vëlezër Duka, ndërsa dërsa për plasjet me grupin e Ervis Martinaj, kanë dodur për shkak të prishjes së bizneseve të lërave të fatit. Për vrasin e Malkos janë dënuar me 25 vite burg Blenditeta, ndërsa për vëlezër Duka, si dhe Fatmir Hysenin, Olton Logun, Aleksandr Majakun dhe Dritana Gajn, procesi po zhvillohet në munges pasi janë ende në kërkim. Leonard Duka është arrestuar një vit më parë në Belgjik dhe me SPAK kanë djekur procedurat për ekstradimin e ti në Shqipëri, Ai ende nuk është vënë në dispozicion të drejtësisë.